Ferii legislatori, așa din moment istoric, pe Republică de Macedonis, rătățile în Republică, jetojnë dhe kam përgjësi matë madhe dy komunitetet matë më dhe. Macedonasët dhe Shqiptarë. Në 30 shtator votohet një marveshje e arritur mes dy qeverive. Asaj, Republikës Macedonisë dhe të Republikës e Greqisë ta akorduar pas asaj të Ohrit në Prekës. Sigurisht që kjo marrëveshje është një kompromis. Dhe nuk ka kompromis që i gëzon apo i kënaq palët. Në kompromis mbeten palët pa kënaqura, por është e arritura më e madhe. Sigurisht që palët nuk arrin atë që pretendojnë dhe arrihet një mesatare që palët të marrin obligim dhe angazhim ta implementojnë. Në 30 shtator nuk votohet kjo marrëveshje. Në 30 shtator votohet për stabilitetin, votohet për paqen, votohet për sigurinë, si parakushte themeltare për zhvillim dhe për parim ekonomik. Nuk ka ekonomi, nuk ka investime, pa patur stabilitet qëndrushëm, pa patur siguri. Në 30 shtator votohet për marrëdhënie edhe më të mirë ndër etnike. Në 30 shtator votohet edhe për preza që do lindin në të ardhme. Sepse plan B nuk ka alternativë tjetër, nuk ka. Alternativa e vetme është që ky projekt në 30 shtator të votohet, të dalë si projekt i suksesshëm, sepse nuk mund të tërë bota të merret pafundësisht me një vend të vogël siç jemi na, apo si të shprehështë në gazeta Washington Post, Macedonia e vogël me problemet më dha me Rusinë. Në 30 shtator votohet për koncept. Ato jemi të konceptit dhe të filozofisë perëndimore, apo të jemi të asaj lindorë. Jo pak angazhim ka Rusia që ky referendum të dështojë. Ne nuk duam armiqësi me askënd, siç nuk duam edhe me Rusinë. Por ama, koncepti jonë dhe filozofia jonë nuk përkon me filozofinë ruse, me politikën në ruse. Koncepti dhe filozofia jonë dhe historiku jonë si popu përkon me atë perëndimore. Ne nuk mund të bëhemi as më shumë besimtar se sa në infrashri dhe shumë rilindas të tje, as nuk mund të bëhemi më shumë musliman se ata, dhe ata nga studimet dhe përvoja e madhe që kanë bërë, në fund konkludojnë djeli për shqiptarët lindë në perëndim. Përse? Lezër, motra, konferenca e Shën Stefanit në Sakatoj,
nga konferenca e Shën Stefanit nisin sopatat e shpatat që presin krahët shqiptarve. Tokat ardhurore, nga konferenca e Shën Stefanit tek Berlinit, hiq ma shumë se 6 muaj, vazhdon masakra, prerja e krahëve. Nga konferenca e Berlinit, në atë të Londrës, coptim mas coptimi, nga Londra në Versaj, coptim mas coptimi, dhe të kanë lënë troshka e grima. A mund këto padrejtësi të mëdha, ne t'i përmirësojmë, e t'i korrigjojmë, asesi, se s'mund t'i kthejmë njerëzit nga Surdulica, këtu e nga gjithandeka, këtu, në këtë sallë. Dhe kjo është një tragedi për ne. Unë nuk jam këtu që të them, hajde të hapim kutinë e Pandorës, sepse këto çështje janë mbyllur. Janë mbyllur me pavarësinë e Kosovës, janë mbyllur me marrëveshjen paqësore të Ohrit, dhe janë mbyllur me konceptin dhe filozofinë tonë për antarësim në Bashkimin Evropian, për antarësim në NATO dhe heqje e kufive në të rajonin ashtu si që ka vepruar Europa e Bashkuar. Si hoqën kufit Gjermanët dhe Francezët? Ne nuk kërkojmë ma shumë se sa ata. Nëse u vranë për Alzasë Lorenin 12.000 fëmijë Francezë, dhe zgjidhja përsëri u kërkua tek dialogu. Dhe unë nuk jam që ne të vritemi përsëri, sepse këtu ka në këtë sallë bi dhe bia që kanë hunë prind, që i kanë dëshmor, që kanë hunë lezrit të tyre. Dhe pikrisht, me në drejt morale dhe kontare kanë që të themë, ne luftrat i kemi provu, luftrat i fitum, tani në duhet paqa, tani në duhet antarësimi në NATO, antarësimi në Bashkimin Evropian, për të gjitha ato vlera që i thanë, para folësit e mi, si cilësim, arsim, shëndetësi, infrastrukturë, si mund t'i dalim njerëzit ne, që ata të mos i kim jashtë vëndit. Si mund t'i dalim ne njerëzit që ata të mos kërkojnë standart më të mirë, pikërisht i ndalim duke krijuar kushtet, duke u antarësuar në Bashkimin Evropian, duke qënë vënd i sigurt në NATO, lëre që nuk do të kjetë pretendime për të shkuar, por edhe ata që jo në ndejë, kryojnë standarte për të këthyër në vendindjet e tyre. Jo një herë e kam përsërit, nuk e spanjohë, asë në Zvicër, asë Gjermani, asë në Austri, asë Portugis, asë Italian, të gjithë janë këthyër dhe fjorimi e ti këtë punë, dhe gjithë jam këthyrë në vëndet e tyre. Pse? Sepse u bënë antarë në Bashkimin Evropian, shfrytëzuan të gjitha beneficionet në Bashkimin Evropian. Atëherë po i kthejmë konceptit lindor, që ka ndimoj Rusia në këtë vënd? Asë gjënë. Përvec gjënë me piskanë që në ka shkaktuar, asë gjënë tjetër. Miljarda e miljarda janë dhënë në këto hapsira për ngritje të institucionet, për forcim të shtetit, ligjor, për sundim të ligjit, para ma, as Merkeli, as Macroni, as presidenti Amerikës nuk vinë të bëjnë punën dorë, as të votojnë këtu, ata apelit i kam përë. Ata janë silë misë tanë, të gjithë në vizita, të gjithë në apele. Urroni vendosti për vetë dhe në juaj. Më 37-or është moment historik dhe dy është projekti parë Shqiptaro-Macedonës për të cilin angazhohemi. Dhe s'ka se si të mos jetë i suksesshëm dhe nuk mund të llogaritet në plan B. Dhe nga kjo marrëveshje që është arritur në presë, nuk ka humbës, ka vetëm fitimtarë.
Fiton mirë, fiton pala greke, fiton stabiliteti, fiton fqinësia mirë. Qa u për me Bulgarinë? Unë shkrua marveshja për fqinësi të mirë. Qa u për Macedonasit me marveshje bajsore të ofrit? Mos vrau flamuri shqiptarë dikën Macedonas? Jo, asë këndërgohu në shkup nuk vrau kërkon, asë mozaiku tani 30 metrë në qendrë të shkupit nuk vret kërkon, asë universitetet shqiptare, asë kanë masakruas, asë kanë vrarë do një Macedonas. Për kundrazi, jo në vlera që jo ndërtu dhe që duhet të respektohen nga ata dhe ne të respektohen vlerat e tyre. Ore, Zvicra kam bjetu si Zvicrën e tuan, si Gjermanët, si Francesët, njësoj dhe e se gucë prek e Zvicrën. Unë kam kërkuar Zvicrën e Balkanit jetë Macedonia, dhe s'ka një të një Zvicrën e Balkanit. Dhe doja, do doja, unë e di që të gjithë ju vlezër, mëtra, nëmë që jenin këtu, e dini që në 37-or në ndoset fati i fmit dhe tuaj, vlezni dhe tuaj, për të bëjmë punë ndonë, ki bindim edhe të tjerët, sa ma shumë që dhe dalë në 37-or, aqë ma të fort do jemi. Këthim pas nuk ka, ata që mendoj që ka, këthim pas vetëm androj, ne do qanë dhe do jetë i përpara. Falim dhe shumë.